33 shkolla fillore të qytetit të Shkupit sot kanë pranuar kërcënime në email adresa për bomba të vendosura. Sipas MPB-s, të gjitha shkollat kanë marrë denoncime pothuajse në të njëjtën kohë, në orën 12:30. Nga MPB informojnë se më njëherë pas paralajmërimit nga nënpunësit policor, janë marrë masat për evakuimin e sigurt të nxënësve dhe të punësuarit tjerë në shkollë dhe kanë vijuar kontrollët antiterroriste. Sot rreth orës 12:30 minuta në SPB Shkup është denoncuar se në adresat elektronike të 33 shkollave në Shkup ka pas kërcënime për mjet eksploziv të vendosur. Me njëherë pas denoncimit, policia ka ndërmarrë masa për evakuimin e shkollave. Një orë më vonë, alarme për bomba ka pasur edhe në disa shkolla të mesme të Shkupit, përfshirë këtu edhe gjimnazin Josip Broz Tito. Pas kontroleve të kryera, MPB informoi se të gjitha kërcënimet me bomba kanë qenë të rrënshme. Kjo është kërcënimi i dytë për bomba të vendosura në përshkolla që nga fillimi i gjysmë vjetorit të dytë të vitit, pasi 4 ditë më parë ka pasur edhe raportime për bomba, por në 8 shkolla. Dita me më shumë alarme për bomba ishte 15 vjetori, kër kërcënimet të njëta pranuan 50 shkolla fillore dhe të mesme. Deri më tani, të gjitha kërcënimet kanë qenë të rrënshme.